Prej më shumë se 24 orësh, një paciente nga Erseka, një 60 vjeçare, vërtitet dyerve të spitalit Nën Tereza, por jo vetëm, thjesht dhe vetëm për të marrë një shërbim. Sipas familjarëve, pacienta ka të paktën 24 orë që ka kraun të ënjitur dhe ata fajsojnë për këtë mjekët e sanatoriumit, pasi sipas tyre, në momentin kur pacientes i është injektuar një solucion i cili nevojite për skanerin, krau i është ënjitur. Ka hematom shumë të madhe dhe asnjëri nga mjekët nuk e merr përsipër, e transportojnë sa te kirurgjia, te kardiologjia. Për News 24, vajza e moshuarës tregon se fillimisht e ka sjell nënën në urgjencën e infektivit për shkak të temperaturës së lartë, më tej ajo thot se mjekët i kanë bërë vetëm një qetësues, duke pasuar pacienten nga ky spital drejt sanatoriumit, ku mjekët kanë dyshuar për një anomali të rëndë në mushkëri. Pacienti paraplegjike dhe me diabet kronik i është nënshtruar skanerit me kontrast intravenoz, dhe pse është ankuar që në fillim se injektimi lëngut të kontrastit në damar i shkakton të dhimbje të mëdha dhe djegje. Kur mbaroi skaneri, doli për jashta, komplet dora ishte hematom e tëra, ishte e entur dhe e nxirë. Për shkak të solucionit? Për shkak të solucionit, po, për shkak të kontrastit të solucionit. Ati nuk i dhan absolutisht asnjë mjekim të parë për ta çar, apo për absolutisht asnjë gjë, po than, tani nuk është më pjesë e jona, apo duhet të transportohet te kirurgjia. Por për Zhaneta Lolin, 59 vjeçare në Sëmur, sorrollatjet dyerve të spitaleve pas një mjekim apo smundje të konstatuar nuk mbarojnë me kaq. Pasi në orët e natës, ajo është dërguar në shërbimin e kirurgjisë, ku mjekët gjithnjë sipas familjarëve nuk e kanë marrë përsipër rastin, duke rikthyer atë sërish në urgjencën e kardiologjisë. I kirurgjisë që duhet ta marrë përsipër për kraun nuk pranon absolutisht për ta marrë përsipër, quhet doktor Ibrahimi. Dje kur edhe kur e sollën ka ofenduar mjekën e kardiologjisë që ishte e turnit, ka folur me një gjuhë skandale dhe nuk pranon absolutisht që ta kurojë atë pacient. Sipas mjekëve, këta të fundit nuk pranojnë të japin asnjë opinion për rastin në fjalë. Ata thonë se duhet ndjekur hierarkia e informacionit. Ndërkohë, pas denoncimit në News 24, duke se ka ardhur dhe reagimi i parë zyrtar nga spitali Nën Tereza, jashtë kameras, burime nga drejtoria e QSUT-s sqarojnë se është ngritur një grup i specializuar mjekësh që po marrin në shqyrtim rastin në fjalë, ndërsa garantohet se pacientes nuk do t'i pritet krau, pavarësisht shkallës së lartë të komplikacionit. Për 31 orë, 59 vjeçaria ndroi 4 spitale dhe nuk mori asnjë trajtim mjekësor, veç një qetësuesi në infektiv.